nga rajon është një garë alternativash, është një garë mendimi, është një garë idesh. Sa vlen, akti i votës nuk vlen për kë jepet vota. Unë si intelektual, problemin tim e kam me mendimin tim, me çfarë do them. Mua më janë krijuar të gjitha mundësit, si që tregon edhe ky takim, që kudo të kem të drejtën të shpreh hapur mendimet e mia. Partia nuk është vetëm e Ilir Metës. Partia është e gjithë secilit prej nesh. Partia është pronë çdo antari. Shqiptarët kanë nevojë për projekte. Një vend shumë i begat, me detin, me fushat, me malet, me një rini, është e pakonceptueshme se si ky vend të mos bëj hajër. Njerëzit të mërziten, njerëzit ta braktisin ata. Prandaj, Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të investoj për rinin, duhet të investoj për familjen, duhet të investoj në kuptimin e hapjes ndaj cilësisë së trurit që përfaqëson Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në qoftë se do të jemi një parti që delegojmë, që promovojmë trurin e aftë, e ndershëm, i cili merë përgjegjësi për vendin, atëherë ne kemi shanse më të mëdha për të bërë një LSI të mirë gjatë zgjedhjeve në parti, për të bërë një LSI shumë më të mirë gjatë zgjedhjeve në pushtetin vendor, dhe për të bërë një LSI shumë më të mirë gjatë zgjedhjeve që na presin në 2017. LSI-ja sot mund të mendoj, mund të besoj dhe mund të punoj në qofë se ne do të kemi solidaritet me njëri tjetërin, vullnet me njëri tjetërin për qenë forse parë politike. Dikush ka qeshur. Unë nuk qesh me mendimet e mija, sepse i besoj në mendimet që them. Kjo nuk do të thotë se ne nuk mund të bëjmë alianca. Por ne nuk duhet ta mbajmë më parë mendjen se me këtë do të bëjmë aleancë, se sa mendjen që ne të fitojmë për qenë forcë e parë. Dhe në qofë se ne i vëmë qëllim vetes, në qofë se ne hapemi ndaj qytetarve, në qofë se ne LSI-n e bëjmë pjesë reale të shoqërisë, në nivellet ndryshme, qytetarit, fermerit, të sipërmarrësit, të intelektualit, unë themë që ne mund të guxojmë të jemi forcë e parë politike në 2017. Lëvizja Socialiste për Integrim ka treguar se është një parti luajale në aleancat e saj. Dhe aleancat nuk i bën për kërshërin apo interesat tipike partijake të saj, por i bën për interesa më të mëdha që janë interesat e vendit. Ishte e panatyrshme aleanca me PD-n. Por pa atë aleancë ne nuk do të kishim marr vizat në mandatin e parë. Dhe sot, qytetarët lëvizin të lirë, apo siç pati arritje tjera.